Jo, s'po duan Hasan. Ore, nuk duam asgjë, jo, Gani, mund të largohesh, faleminderit. Nuk të duam për kamerier. Sa? Imagjino se të do. S'kam nevojë, s'kam nevojë. Vetë vazhdo, mos më rrit të kryt, mos i hap ti këtu, vazhdo me këtë. Je tu pamur, por je tu e pa nga lart. Po, mos e hap. Je tu e pa nga lart. Si infuzion atë të mundaj. Vazhdo. Nuk je modele ti stan jam. Stan jam. Kshu, gani, shife sa turp që bën moti. Shife sa turpje. Mund thurri me gocat e ngelet tu i kshur gocat nga lart. E di që nga lart shifen më mirë se nga nga pishin, sa ta janë brënda, nuk shofin gjë, shofin vetëm ujë. Kurse ti e tu hap kloçkat, e, a të vjen pak turp, a nuk të vjen pak turp, që thuj gjë tjetër edhe bëjnë, shif, a ne ke syt. O, unë po të flasë jam këtu, nuk jam a ne. Shifë njërë, dushme në turp, që jem halo me të këtu. A të shatë dy problemi. E, unë e kam, gënjen, gënjen, sa u futëm ne, erdi këtu të këshyrin a i gjë. Kopirat edhe ik. Po s'ko, kur farë tuti, a ke po që anë gjeni me thonë? O qa s'ka thënë. Vazhdani, vazhdani, vazhdani. Ej, as njëra nga gocat nuk të do këtu mërë burë. A i kuptojnë që dhe në dush kur futemi, ti e aty tërkon, jam unë e para që të them hik. Jam unë e para, rik 5 orë aty. Deri sa të vishëm, i dalim nga tualetit veshura. Qa e të bo, gani? Të pëtëm qa e të bo, unë djerë kamerat për këta. Êshtë Alba futesh, Êshtë Albi futesh, të betohem edhe shef nga pasyra, ta jenë metro. Kam qënë unë mërë, kam qënë vetun. Po kam qënë vetun kur ka qënë Alba. Gane, neve qika vjetin a bëndu. Nuk i ke brejt, bële. Apo hekës. Apo hekës, gane. Një s'po du me i, është... Po ikë pre qëndi. Masë i thunë, por sotë. Jo, mishë, apo ma konfirmën që pjesën që se jetë u pangallë. Po, vaj se po, është nuk shokun e kja, po, po. Po, unë nuk kam po. A s'ke po ti të mënë? Sepse unë nuk kam me një kushin e del në banjë, se t'në plasë, ku jam në banjë të lojë. Unë me pa kushin e del, se banja për gjithë, e gjëkuzja për gjithë. Po, si banjë gjonat më të maja se janë të ne. Sytë me pa jam shikoni, me prekë jo pa kruzë unë. Ti këse ngele të pa gozat nga lërë, se unë ike të quna. Jo, jo. Ty të shikon ma mirë shqipe, se është ujti ma i pasë që ti e drejtë. Se ki problem se nuk kuqa sytë kërgash. Shqipe, s'ke të vojnë me këllë për neja, për që tu as i vajzë të ku. A ty sa në tjanë kërde falje që... Të krytë në sëmërej, veç mund është në vazhë. Asë ne pashë se kena problem që fletë për ne, që tu asë të krymës të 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 ndoqem përveloj krejt, ndoqem krejt, aja shenjë. Po ma kënojt zamrën, po ma kënojt zamrën që jetë të fojt palidhës, se ti më kënë e mirë që kënë të shoqet. Po ty të kënë zamrën më lo me djemë, që jetë ka mungu kënë ndjenë, e për më lime të atë dy dosta që jetë të marë gjohë. Se elen me të aprishnatë në alë, në rjo përshpër. Enjoy, girl. Cilat goca për i këmë me? Kur hinë goca, të usim më lo. Se në mullo kërë e ngota! Ti që ka një më tesha. Ja, mi pëngu, mi pëngu. Qa ta kështë të mëllo? Me qëllit? Jo, Allah, se këmë... Në ashtë ava e këmë lënë të kënë jashtë. Buci. A, jetë të qëllit. Në ashtë ava e këmë lënë të kënë jashtë. Po, s'ka lënë të kënë jashtë. Në ashtë ava e këmë lënë të kënë jashtë. Pas kalam një për njërë. Qëtë një mëna të ndërë? Ha, Shqipe! Ashtë shura nga lartë nga poshtë. Apo harrën që ko kamera të? Besh ty nuk ti që e shqy. Me kota e mira i shekon të shoqet edhe unë nuk ime qika në bazen. Tu ukon me neve këtë qika me të tuqe. Së di për shajtë u folë, hua. Ja, shove kota, shajtë të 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 të